Sapo më ikën 4 veta nga puna, sapo më ikën 4 veta dhe jam kompleti dërmuar. Më ka hip fare qefi nga puna. Nuk di se si do ta përballojmë këtë fluks. Fluksi është plot me klientë, kemi gjithë ato porosi. Edhe këta më ikën. E ku më ikën? Mu fiks para sezonit. Mu fiks në sezon. Këtë problem kam unë tani, dhe nuk e di se si mund ta zgjidh kaq shpejt për herë se djem hikën edhe un sot e kam dyqanin plot dhe s'ka kush i shërben. Është plot dyqani. Nuk kam çfarë të bëj fare. Më kanë hikur katër më të mirët edhe ata më të vjetrit, ata që ja dinin punën. Këto që janë tash, këto janë nga këto të rinj fare që mezi e kanë mësu punën, po janë këshu që akoma duhet trishta me në të trejnor, sepse nuk e di mira i vetë akoma punën, ta mamë si që di gjithë në atë katët. Nuk di që atë bëjë, jam dram fare. Nëse ky është problemi jytë, atëherë më shkruaj dhe bashkë mund të diskutojmë për mënyrën se si mund të zgjidhësh të problem. E rëndësishme është që ky tjetë problemi jotë kryesor. Nëse ky është problemi jotë kryesor tani në këto momente, atëherë lërë një takim, na shkruaj dhe neve do të zhvillojmë bashkë një telefonat, call, bashkë, dhe mund të diskutojmë për mënyrën se si zgjidhet ky problem. Të pres.